Dy ditë më parë në Itali humbi jetën një iri shqiptar i identifikuar si Klajdi Bitri. Ai u vran nga një shtetas algjerian me pushk deti në tentativë për të mbrojtur shokun. Babai i viktimës, Agim Bitri, i cili jeton në Lushnjë, tregon situatën e vështirë në të cilën ndodhet ai dhe familjarët. Më ka ndodhur një fatkeqësi shumë e madhe, që nuk i haroj as kujt as hasmit atë që më ka ndodhur. Vajti diku për të ndarë një çift që po ziheshin dhe ndërhyri për ndarje për humanizëm që ndante se ashtu dhe ma qelluan se me çfarë qelluan as vet nuk e di, ma qelluan atje, ma vran. Pana i faj, 23 vjeç që nuk e shijoj dot një jetë, më mirë të kishte ndodhur mua se kam shijuar të gjitha, kurse fëmija ime nuk ka shijuar asnjë një diçka më të vogël. Me lot në sy e me zërin që i dridhet nga dhimbja, Agimi tregon se si e mori vesh lajmin. Mamaja e viktimës ende nuk e di se djalin ja kanë vrarë. I mori dhe vllajën e vet, është 18 vjeç është Angel dhe i 18 vjeç dhe ka pas kënë live, edhe kur më morën telefon më tha, "Ma mua vllajën, sa durt e mia, ma mua në fa." Gruaja akoma nuk e di, po e mbajmë në spital, po e mbajmë me garjet, po e mbajmë që nuk e di që fëmia ime ka vdekur, dhe ajo kam dalë jashtë që mos të flas brenda. Edhe kur qaj mbytras, po pej 2 ditë që qaj mbytras, pa e kuptuar gruaja që edhe më thot, më çonin në Itali, thot, që të ngre çunin kem, thot, se unë i kam thënë që është në gjendje të rëndë. Klajdi Bitri kishte emigruar në Itali që në moshën 17 vjeçare për një jetë më të mirë. Babai i tij që ende se ka marrë trupin e të birit, kërkon ndihmë nga shteti shqiptar për ta sjellë arkmortin atë dhe. Të më ndihmoj sa të mundet fëmija ime të vi dhe kërkoj drejtësi edhe dëm shpërblimin e djalit tim, kush më kthen mo djali dhe dëm shpërblimin se nuk i ka faja as kujt, është një angjëll. I kërkoj ndihmë shtetit, ndihmë kush mundet atje se unë jam baba dhe tani që po flas po dridhem. Ndërkohë një llogari në GoFundMe është hapur për të gjithë ata që mund të ndihmojnë për të mbuluar shpenzimet e varrimit dhe të sillet trupi i të riut në Lushnjë. Sakaq, algjeriani Fatah Melul u arrestua 4 orë pas krimit. Policia arriti t'i sekuestronte dhe armën me të cilën i mori jetën 23 vjeçarit shqiptar.